Vuante nga depresioni dhe agorofobia, por ishte gjeni I letërsisë, një biografi e shkurtër e Franz Kafkës. Herman Hesse ka shkruar për të: "Ai është I vetmi njeri që mund të ndërgjyjë në errësirë me të gjitha dritat e ndezura." Shumica e punimeve të tij u botuan pas vdekjes së tij. Tregimet janë kaq unike dhe enigmatike, saqë termi Kafkaeske u shpik për të shprehur këtë unik. Shpërfytërimi, procesi dhe metamorfoza janë ndër veprat e tij më të famshme. Përmes tyre, ai arriti të kapte një pamje groteske të botës, ku njerëzit përpishen të shpëtojnë nga faji, vetmia dhe stresi I përjeshëm I jetës. Bohemi Kafka lindi në Prag në 1883, familja e tij ishte me origjinë hebreike. Ai ishte më I madhi nga 6 vëllezër. 2 vëllezër I vdishën në moshë të re dhe 3 motrat e tij u ekzekutuan në kampe për shëndrimi. Mbiemri Kafka në çekisht do të thotë karrige. Babai I tij, një njerëz dinamik, arriti shumë herë të bëhej një tregtar I suksesshëm I tekstilit, por marrëdhënia e tij me djalin ishte zhgënjyese. Franz, që në moshë të hershme, tregoi një neveri ndaj njerëzve. Ai nuk ishte as pak I shoqërueshëm dhe preferonte të izolohej në dhomën e tij dhe të lexonte vepra letrare. Izolimi provokoi pakënaqësinë e babait të tij, I cili bëri komente poshtruese për prirjen e tij drejt letërsisë. Djali I sëmur, shumë më vonë në një letër, e përshkruan babain e tij si një karakter tiran dhe të shkathët, I cili donte të kontrollonte gjithçka dhe shpesh përthente mbi të. Gjatë gjithë jetës së tij, Kafka u përposhtë të menaxhonte indiferencën dhe nervat e prindërve të tij. Në fakt, metamorfoza, e cila flet për një njerëz që shndrohej në një bubres të nevritshëm dhe të gjithë shmangin e të, buron nga kjo marrëdhënie problematike. Gjuha antare Kafkës ishte gjermanishtja, në të cilën ai shkroi të gjitha veprat e tij. Por ai gjithashtu dinte rrjedhshëm çekisht. Pas shkollës së mesme, ai studioi në Universitetin e Pragës. Së pari, ai studioi kimi, të cilën së shpejti e la sepse I dukej shkencë pa interes. Kjo është arsyeja se ai pasuroi studimet e tij me greqishtën e lashtë dhe latinishtën. Më në fund, ai mori një diplomë në drejtësi. Atje ai gjithashtu takoi Max Brod, një nga miqtë e pak që bëri gjatë jetës. Në vitin 1907, Kafka punoi për një kompani italiane të sigurimeve, nga e cila dha dorëheshjen dhe në 1908, ai punoi për një kompani tjetër sigurimesh në Prag, por kjo nuk e përmbushte. Ai ndihej I bllokuar dhe I bezdisur, që nuk mund të përkushtohej letërsisë. Megjithëse shkëlqeu në punën e tij, Kafka mbeti në kompani vetëm për të paguar shpenzimet e tij ditore. Gjatë gjithë viteve, prezenca e tij delikate dhe karakteri I tij I dobët e shqetësonin. Ai kishte qenë tashmë në sanatoriumet e Prakës 2 herë për mjekim. Në 1923, ai u transferua në Berlin për të shmangur ndikimin e familjes së tij dhe për t'u përkushtuar shkrimeve të tij. Por para lëvizjes së tij të fundit, Kafka arriti të fejohej 2 herë, por ai nuk u martua kurr. Në vitin 1912, ai u takua me Felice Bauer. Pas 2 vjet korrespondencë të vazhdueshme, fejesa e shifsit u caktua. Në të njëjtën kohë, Kafka filloi të dërgonte letra mikut më të mirë të së fejuarës. Kur Felice e mori vesh, martesa u anullua. Sidoqoftë, dashuria e shifsit u rindez. Këtë herë ishin probleme shëndetësore që e penguan Kafka të martohej. Nga viti 1912 deri më 1923, Kafka shkroi pjesën më të madhe dhe më përfaqësuese të veprës së tij. Gjithçka që kam shkruar dhe planifikuar, të digjet pa ndërprerë dhe pa u lexuar. Përkërcimi I shëndetit të Kafkës ishte I pakthyeshëm. Ai u diagnostikua me tuberkulozë. Në vitin 1923, ai u kthye në Prag dhe përsëri hyri në një sanatorium. Më 3 qershor 1924, I raskapitur ai vdiq. Ai ishte vetëm 41 vjeç. Kafka dihet se ka vuajtur nga depresioni klinik dhe agorofobia gjatë gjithë jetës së tij. Ai vuante nga pagjumësia dhe migrena. Ai u përposht të ndiqte një dietë të shëndetshme vegetariane, si dhe ilaçet e tjera. Në testamentin e tij, ai kishte shkruar se nuk dëshironte asgjë nga ato që kishte shkruar, lexuar dhe botuar. Për fat të mirë, shoku I tij, Mir Max, nuk e plotësoi kërkesën e tij dhe kështu veprat e shkrimtarit modernist vazhdojnë të ndikojnë në letërsinë, muzikën dhe kineman botërore. Shohi veç ne dy